këtu me avokatin Altin Goxhaj. Do flasim diçka nga afër. Ja, zoti Altin. Okej, ja këtu. Përshëndetje të gjithëve dhe doja të jap një mesazh për tyre që kanë pak pesimizëm në histori. Kemi qenë datën 1 qershor, po e quaj, që Zoti na ka ndihmuar çdo ditë. Kujtoni shumë, kujtoni vjerë. Të hënën e 1 qershor. Zoti ka qenë me ne gjithkohë. Na ka dhënë një dhuratë, një energji të jashtëzakonshme që s'kemi parë veten kur, kaq bukur dhe kaq mirë. Si që bërë me regjistrit. Ka ndërprerje për internet se ku ka shumë njerëz. Dhe po thoja që Zoti është kujdes kaq shumë, na ka dhuruar gjëra kaq bukura, që s'kemi parë kur me sy. E kupton që jeni mërzit në një moment. Sidomos dje, atë mashinën idiot, çu bën në rinj. Po kuptoni sa pak gjëra të këqija na kanë ndodhur, sa gjëra të mira na kanë ndodhur. Merrni me gëzim dhe qejf të madh këtë dhuratë që na ka bërë Zoti. Se u lot kot Zoti me ne, që na mbajti kaq bukur, e ka një plan për ne. Plani është që ne shpëtojmë. Gëzimi juaj, optimizmi juaj, ardha juaj është shpëtimi jon nga ti. Momentin që do të kuptoni dhuratën e Zotit. Zoti do jetë me ju, se siç ka thënë Machiavelli, në librin e tij famshëm Princi, çdo këshilla s'japi për politikën, për leadershipin, duhet të çik fakt atë. Po çfarë është fakti? Është dora e Zotit, ose po ta shkruajmë artistike, është puna e herojve me tash grek, që joshnin perëndeshat dhe ato ndihmonin. Edhe ne, të bëjmë punën tonë që ta ndihmoj Zoti. Mos harroni të vini gjithë këtu sa më shumë. Mërzi, pakënaqësi, ne jetojmë me shtruar gjithkohë. Do jetë e përnashme, zoti avokat. Përnashme diku shtuar. Po data 21 qershor. Diaspora. Unë jam i sigurt që këtë javë do kalojmë në fazën 2, që dhe më e bukur se faza e parë. Unë nuk do ikim më pete, do rrim këtu. Do rrim së karora, do rrim gjithë. Fitore për një rilindje të popullit shqiptar.